Malta, mirë se erdhët në një video tjetër të kanali. Në kanalin ti. E di që ka e një rënda, ja bëj më shumë. Përshëndetje edhe nga unë. Normal edhe unë e kam i natë që e bëngë të me duar. Ua, rova pra ti. Dhe si që shikoni dhe nga titulli dhe besoj ju ka marrë mallin dhe ju për video me snacks dhe ja ku ja u sollëm. Dhe si që shikoni pra nga titulli kemi snacks nga Jumbo, duke qenë se Jumbo këtu në Shqipëri nuk kanë snacks, të pak të më këshu besoj, Eli. Nuk kanë. Këtu në Shkodër nuk kanë. Në Shkodër njërë jo, për Tiranë nuk e di. Nuk e di mos kanë cilë tani në Tiranë. Ne tek Jumbo në Korfus morëm disa snacks që nuk kemi provuar dhe disa pije që nuk kemi provuar dhe nuk kemi parë në njërë. Po, si kemi parë asë njëherë dhe duja u të rëgëm dhe juve. Njërë nga këtu kemi parë se kemi marë në kroqerë vjetë. A, cilë? Dhe tani më kujtua. Më duket se kjo. Jo, është ajo fundit. Kjo. Do të rëgëm pasaj këtu. Në fakt, këtë video kishim planifikuar që ta bënim në Korfus bashkë me të gjithë tjerët, Janin, Joanën, Rakelën dhe Arin, por, dhe Lenicën, por nuk e bërëm dot, sepse, pëse nuk e bërëm, Eli? Si ishte Eli e smur? Po, në osmur Eli me temperaturë. Pra, Eli ishte paterëzi dhe nuk e arritëm që ta bënim këtë video në Korfus, dhe i morëm me vete t'ja u tregojmë juve tani. Vazhdojmë! Unë them të vazhdojmë direkt. Snacks janë nga Agathia, by the way. Po, bravo! Agathia i ka marrë gjithë të snacks. Sponsor për të. Jo, sponsor. Këtë i kena provu më duke në video me snacks. Po, prit, i tregojmë njerë që janë ka përda të i nashti me djath. Djanë këso djath me erë, qa është djath? Djath me mërë. Këta pa berin. Djath me mërë. Unë nuk duhet t'i provoj. Këtë si me patate. Po ku e arrin ta shikosh ti duket me si patate këtu akoma si ke bërë? Ujë, radio? Ujë, jam kështu si ato! A, nga këto që ka ha unë, që kam qef unë. Unë nuk e ha djathin dhe nuk mund t'i ha këto. Fillove ti, që në sna... Për zoti. Nuk janë që janë. Janë shumë të mira. Po, e di. E lipë si patate. Vetëm nga eras. Janë si lejs me djath. Jo, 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 jo. Eras! Era është e keqe, por qia është e mirë. E Lisan djavë e kjo është ta mos i djavë. Jeje se më të talë, kizë me. Të ndalëm pak tu, Eli ka alergji dhe djavë nuk e hapë tu. Nuk i treguam ka tu, apo i tregove. Ne janë këtë stropë, më të natë që të këqia në shije. Kjo është shumë e mirë, shiko, shiko. Duke shumë e mirë. Ma më përqenë shumë dhe së pëndalë e do të së ngrënë. Ok, unë një vendosë një 17 vjetë. Një djenë. Po ti? Nëtë. Ok. Ka vazhdojmë së takoj e rrave. Ajmi të lutem. Më lorë. Tani që do një pije apo qa? Pije. Jo, vazhdojme me një tjetë, pasaj marim pije. Imbarojmë njërë gjithë atë të pasaj në fund vazhdojme pije. Jo. Do t'i bëjmë shumë. Kjo është një kek me... Mol. Kek me mol. Dhe me sa duket gjatë transportit është shtypur pak? Po, jo pak. Po shumë. Eli, të bëjnë një pyllim. Kur do i vi rada ti bëjnë prank mamit? Ti bëjnë qa? Ti bëjnë prank mamit. Prank? Prank. Më kujtua pranku që më kishte bërë mua. Të kujtua pranku që të kam bërë në të. Fash për ka kujtua? Kjo është shumë e mirë. Shumë e mirë. Një për përqe. Ja. Ma përqe shumë. Unë i vendos një 9. Unë i vendos një 6. Unë i vendos një 10. Nuk më përqe dhe shumë. Po ti, kur të përqe më si i vend 9? Eli duhet jetë akoma pa të rezi. Bikarës që jam mirë akoma. Vazhdoj me stakun e rrave se dua dhe shkate më përqej. Këtu kemi një pije me, si quhet kjo? Hëll një pik. Frut pasioni. Frut pasioni. Frut top. Dhe një pik, Eli, mos vë shumë. Një pik. Se e pik më vojnë. Po, një pik, se ti bënaze nuk do të pëlqej. Kësh gaz. Ajo tjetra më duke, që do jetë më e mirë. Nuk e të regoj si, e? Bo. Tu, në dhe pak më shumë. Kërë. Të regoj, Eli, si, e se ti morë më shumë atë. Si roz lemonet. A shumë e mirë. Unë më kujton si ajo lushi.
Okej, okay, jo ndonjë gjë wow. Është e mirë, po ka shumë gaz. Po. 10. Do un pjet me gaz. 10 Agilo. Nuk e ka hequr 10-ën. Agilo gjithë të pëlqejn ty. 9. Jo, vetëm te videoja e kaluar me Snap si vura gjitha 0. A, ato që morëm në Seychelles. Vetëm atë lushim duket se vura 10. Edhe Haribo të vura 10. Ta provoj edhe një herë, sa do të kam akoma shije në asaj kekut me mall. Është mirë. Por si nuk e ka shumë gjë në pasion, frutë në pasion. Nuk e ka. Unë i vendos një 9, i vendos unë 7. Unë i vendos një 10 bukur. Një 10 bukur, vazhdojmë me stakun e rrahës të ngrenshme. O, këtë ja besoj se do më pëlqej. Është molto. Këtë besoj se e ka dhe në Shqipëri, në markete. Jo, ndika nuk e ka. Do të thosh se vendes edhe ka copa copa të vogla çokollate. Po duket se duket. Ai ka. Te bigu. E ka? Duket se po. Gjithsesi nëse di. Nëse kemi provuar asnjëherë këtë. Ooh. Eli ti pëlqen molto. Po po, kjo do më pëlqej. Po brenda ka çokoladë apo ka vetëm kështu? Kokra. A e gjithë gjithë jo do ketë edhe çokoladë, do ketë, do ketë. Jo nuk ka. Është gjitha kështu. Më pëlqen se ka pak çokoladë. Do preferoja të kishte në mes çokoladë. Edhe unë, por është e mirë. Jo, nuk më pëlqen. 10. Më pëlqen shumë 10. Edhe unë 10. Nuk kam bindim me këtë. Okej, nuk mund ta shaj, po edhe nuk është dashje. Mirë, kështu që i vendos një. Është shumë e mirë. Nuk do ta bleja përsëri. 6. 10 edhe këtë. 10. Edhe mua 10. 10 ta e parë i. Unë sa 10 kam vendosur. Gjitha 10 i ke vendos. Ueli tani. Na çmendi. Lajë me stakun e tjetër? Stakun e radhës. Më duke se kemi marrë qeska të agafis. Agafis ka ngellur këto paj ma. Më thosh se mos ishte ka ngellur të qeska këto. Snak, thosh se mos ishte në i snak kur e thosh. Jo, janë qeska për plera. Vendosë të të Oreo! Të janë Oreo me brownie. Mos ja put këto me. Janë në supermarketet në Spanë, në Big. Dalështi. Po, këto janë. Këto, për zotin. Hapi, mirë, hap. O, Eli, po mirë ti nuk shikoj e qamerja unë. Okej, unë nuk i kam provuar. Unë të fashë këto më duket që i kanë... Nuk me të thënë, se ti se më duket kërse ta një tua. E kam thënë, e kam thënë, hap. Ti se më duket kërse ta një tua. Jo, për zotin nuk e dhja. Mirë, hap, po, bjerë këtu ta hapi unë. Hap, nuk e dhja këtu. Zdini, zdini. Unë biskotat të Oreo më vjen kesh, por nuk mund t'i provoj se nuk më pëlqej. Unë i ha me qumësht, unë e i ha me qumësht. Por, duke qenë se është challenge, duhet t'i provoj. Jep, të provoj pa. Shumë e mirë! Më të mira se ato me pjesën e bardhë nga brenda? Janë. Janë. Një dhe ma pëlqejnë shumë. Që një 7 ja vëllë. Një 9. Që a kja gjile? Të pëlqejnë, e? Duke? 10. Aman në lagjile, gjitha 10! Mështë të mirë. Unë të këta një bashdoj me një pje. Kjo më duke do jetë videoja preferuar me snacks. E kalon dikush kush e pa. Kjo është një pje tjetër, që është me e njëta firmë, koktejl, thot këtu, me pjeshk, me mango, apo së shë mango? Këte pjem duket se kemi provuar në kroqier që kemi qenë vjetë, Eli. Në të e kuploj YouTube-i për ty. Po. YouTube-i ka fillu në Dubai dhe Afrikë. Po, po. Pastaj ka qenë kjo, më duket. Me kamerën, pra. Me sakt. Po, videot e parë që janë bërë me kamerë. Kamera se që ndodhi me kamerë. Si? Zdi që ti editoj e ti me kamerë. Jo, nuk ishim laptop të mirë, deri sa bleve MacBook. Pra daj. Që më rranë sytë mua në atë laptop për 20 orë. Provove ti. Për një edit. Batman, ka dhe të Eli më shumë se 20 orë duke edituar. Provove ti. Një sekundë se s'na më le të flasë. Shumë e mirë dhe kjo. Edhe kjo do t'i vendos 10. Bravo. Pra si që po ju thoja, me atë video Eli ka qëndruar më shumë se 20 orë duke edituar dhe si përfundim nuk u bëgje sepse
nuk e mbante dot kompjuteri video. Mund ta provoj? Ah, faleminderit. Provove, provove. Më pëlqen. Shumë e mirë është, po më kujton një pjesë shqiptare. Ivi, Ivi. Po Ivi, edhe unë vendos. Ivi mandarin. Është njësoj si Ivi. Unë vendos një 10. Nuk kam ndonjë gjë kështu, kështu që i vendos një 7. 10. Nuk është ndonjë ndonjë diçka, do të thotë, nuk është diçka e re për mua. E re është për ty? Tjetër gjë që është tjetër, thjesht është tjetër markë, se e njëta shije janë. Jo, po Ivi është me mandarin, nuk është me këto fruta. Ose me pjeshk, më fal, është me ka Ivi, edhe ajo me pjeshk është. Po, Ivi është me pjeshkë, kjo është me pjeshkë edhe me një frutë tjetër. Gjithsesi dhe mua ma kujton shumë, kështu që do një 7 do t'i vendos. Vazhdojmë me snackun e radhës, që janë Lacta Cookies. Mmm, for real! Me Oreo. Mos më thuaj që edhe këto i ka në Shqipëri, se do një titrurit. Jo, këto nuk... Lacta në Shqipëri ka vetëm çokoladën... Tradicionale. Tradicionale. Klasike, më falë. Oh, ka shumë pak! Janë shumë pak dhe duken shumë të mira. Na brenda janë këshu me Oreo. Me Oreo. Ma të zëmbarve në Oreos. Janë shumë të mira. Dhe vërtej që janë shumë të mira. Janë të mira, për janë shumë të ëmbla. Në përgjithësi Lacta është shumë e ëmbël. Jo. Nga më vërë dhe biskotat e tjetër, Lacta se nuk jam shumë. Mua më pëlqen shumë, kështu që do të hap gjithë. Mua më pëlqen 10. Unë nuk do doja, po të provosh pjesën e jashtme, pak të bardhën është më e mirë. Jo, mua më pëlqen kështu që si qeshtë. Unë nuk më pëlqen kështu si qeshtë. 10. 10. 8. 10 me ju. Angele, mos je ju rritur. Ja, to patatina si janë rova, bjerë pak... Po, edhe unë do t'i qka pak më të krypu tani. Ti si kur s'pëlqeni? Me pëlqeni? Ka pëlqeni ta. Po, ti po. Është era e keqe. Apo, the, era e keqe, po janë të mira. Okej, mund të vazhdojmë edhe snakun e dhalë, sot e më kujton. E që mund, kokoshka. Por gjithmonë këto, këto që bëjmë me oriz, kujtojmë kokoshka. Nga pamje në jashme. Do të vazhdoj me ndonjë pije. Po, ja. Me këtë. Jo, më mirë me ndonjë çokoladë. Okej. Po, Eli, mate, okej. Jo, shumë e shkrirë kjo. Ja. Jo, nuk është e shkrirë, është vetë ashtu. Ja. Po, duke si kasat. Është kjo këtu. Si kasat e shkrirë. A është mandolato me amigdalo. Për këtim? Nuk di se si t'ja u shpjegoj shqip. Ti është gjithka me bajame. Po, është me bajame, mandolato. Si t'ja u shpjegoj. Kam grejnë para shumë vites. Nuk, ja, nuk e mbaj me të fare shqie, nuk e dhe nuk mbaj me të am ka pëlqyrë të thëmë drejton. Dhe s'ko di si t'ha hapë, aha. Sa shto? Eli, pa ka shumë si marshmallows. Oh! Ka shqie, në është me mirë. Wow. Shkë shkë po të rriqe? Jo si ma shumë e losip. Është diqka neveriqme. Është shumë e mirë. Mhm. E shko sa e mirë? Si shkum. Se ke angër ti në njërë shkum. Si, e di që më kujdonë. Shampon e trupit dove. Se ke angër ti në njërë. Jo, nga era dhe nga shia. 10 edhe kësaj. 10. Po t'ishte pak me e ngrirë, do t'i vendosja dhe unë 10 edhe... 11. Po mos kisha ngrirën gjera tjera tembla. 10 edhe kësaj. 10. Pa, pa, pa. Ke vendos t'i vesh të gjithave 10. Po, e ka vendosër këtë falere. Qa i vure t'jeli? 4. Vazhdoj me snakun e radhës? Ja, këto nuk do më pëlqej. Biskota. Këto janë biskota me... Tahini. Tahini është... Prit që ta tënë dhe njerëzi. To nuk duken... është kremi që... është krem që bëhet me grur edhe me... Krem që bëhet me grur edhe me... Si quhet vromi? Nuk e di si quhet vromi. Te po i hapim. Edhe me si quhet vromi. Kur kujtoj ty? Cilër? Me grur dhe me atë tjetrën që ham për mëngjes, si quhet?
që ham për mëngjes. Po, që hajt në mëngjes. Jo, jo. A, baba. Unë e di që ta hini bën në fakt me kremin e susamit. Ja. Po këtu shkruan që është bërë me... me grur. Pak ka shumë të mija. U kremi që provovo. Super të mija. Tet. Djetë me ju. Tet. Tre. Tet. Tre. Ndrovi Agilonot, nga vjeta bajtit të teta. Vazhdoj me nëj pije tani. Ta. Atëherë, vazhdoj me këtë pije, që është me shije bubblegum. Qaqis? Bubblegum, bubblegum. Dhe jam shumë kurioze ta provoj. E ka aroma? Po. Kjo do jetë perfekt. Këtë desha ta provoj, i thash mami ta... Edhe nuk e dash. Më pëlqen ngjyra që ka. Po, është e mirë. 10 Agilo. E ka fix erën si çimçakiz. Po. Eli vë dhe pak. Ta lë aromën e çimçakizit në po. Eli vë dhe pak. Okej. Okay. Bol. Tanë. Është pije më e çuditshme, por nuk është se është diçka e mirë për mua. Domethën nuk i vendosi 10, nuk është se më pëlqen. Nuk është se më pëlqen shumë, po është diçka që... Nuk e, po të shpifur të neveriqme nuk e thua. Në mes është ajo që prisnim veç, e ka aromën e... Po, po, qimqakis. E prisja shumë të mirë këtë. Unë i vendos një 8. Unë i 9. 10. Jo, dhe unë 8, se nuk do t'a pjesë. Okej, okay, pra. 8. Pa të 10! Në snaku i fundit. Jo, Eli. Para fundit. Nuk ka që tjetër. Është snaku i para fundit. Janë këto si biskota. Musë të mbullura. I kemi marrë për sëri dhe arë tjetër, po këto në fakt i kemi marrë për më të lazë, Eli. Nuk i kemi marrë për vigër me sakë, po që se si me që erdhëm deri në Shqipëri, hape dhe të një të regojmë, të mduke si kemi të reguar dhe më përpara këto loj biskota. Nuk mund t'i hapëm në shafin duar. A mos t'i provojmë. Që? A, më të cena të butat. Janë ato të butat që të përqenë ty. Të kanë atë aroma e mirë. Ja, ja, këtu e këtu. Ti mos i shtypësht? O, janë shtypur gjatë rrugës. Ishala do të përqenë. Êshtë në gjitur. Oke, okay, mua më përqenë se kam provuar qindra herë. Kam punuar me këto, kështu që... Edhe janë shumë të mira. 10. Të lodhin, amos. Të lodhin se ke ngrënë shumë gjera tjera të ndryshme. Të lodhin se janë të buta shumë. Po, janë shumë buta dhe të dhe të mbysin. Kam vërë gjitha 10, 1, 8 edhe kjo 9. Okej. Unë i vendos 10 se... Edhe 10, se më pëlqejnë. Më pëlqejnë. Vazhdoj me të fundit? Po, e pije në fundit. Arizona! Arizona! Me sa duket është edhe kjo me fruta pasioni? Jo, e lësh shek. E shek, bërë. Jo, shek. E ta tregun para këtu. Jam edhe me syze. Edhe jam syze të reja. Po qa është fix njerë? Mirë, hape ta. Green tea, thot. Green tea. Më duket qa... Pra është qaj jeshi, me shi e shekë. Qaj? Qaj. Qaj ftoft me limon? Jo, qaj ftoft me shekë, është kjo në këtë rast. Okay. Si zëlle. Si zëllë njërë. Shumë e mirë. Ma në kur përqenë. Fare. 10 Agilo tani. Na, mere këtë, mos hjo ma. Do bësh në i shërë. Një të i venduar janë këshu. Bo tani, mos e më gjithë. Po, Agile, vej një 10 dhe kësaj. Mos më pëlqevi fare. Unë i vendos një dysh me zorë. Një ish i vendosë. Më pëlqevi dhe një ish i vetëm për... Me dhëm dhëmbit. Me dhëm dhëmbit tani. Ke ngra shumë të dojnë që përnda. Okej, 10. Okej. Vetëm dy nota, 1, 8 edhe 1, 9 kam vë gjitha tjera 10. Të kanë pëlqyre? Më shumë në ka pëlqyre ajo me... Life nga Seychelles. Kjo është e përfi. Që ishin me patate... Jo, ato mua nuk më pëlqenin. Mua më pëlqenin. Tesh më pëlqevi video atëherë, se të kemi kaluar mirë. Po, kemi kaluar dhe mirë. Unë atyre i bëra gjitha 0. Kjo është video jote e preferuar, besoj. Me snacks, jo, e preferuar, se preferuar ka kena jo që i mbyllshim sy. Okej, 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 okej.
Haribo dhe në ato. Haribo. Edhe Real Food. Gami... Gami vësër... A bëjnë part 1? Po, në thënë në koment nëse do një bëjnë përsëri video me Gami vësër Real Food. Pra Angels, kjo ishte video për sot, shpresoj t'ju këtë pëlqyer, mos harroni të bëni një like, subscribe, comment, mos harroni të shtyni atë zilin që çdo herë kur erdhim në video ju ta shikoni të parët, mos harroni të bëni follow në Instagram Daisy Vis Angel, Elisiana.Angelovis.sk dhe bashk, shihemi në video të radhës. Pashim Angels.